Situata e rënd e krijuar nga mbetorinat të disa zonat të bashkisë Lezhës ka sjellë reagimin e inspektoriatit mjedisor. Kreu Ferdinandoi ka kërkuar bashkisë Lezhës që të ndërhyjë në mënyrë urgjente, pasi në të kundërt do përballet me masa ndëshkimore sipas ligjit. Sipas tij janë dërguar disa paralajmërime bashkisë, por situata vijon të jetë e njëjtë. Ne si Fryzion i kemi bërë shkresa e bashkisë dhe kemi komunikuar edhe direkt me personat përgjegjës dhe i kemi treguar se do të zbatojmë ligjin ashtu si që është shkurtur e zezat bardhë. I bëjë thirrje në përmjet edhe medjes që të marrë masat me njëherë të pastrojë qytetin të ktheje në gjëja normale si që ishte muaj më parë. Veturina të hedhura në kanal apo anash rrugës, kontener që nuk pastrohen apo edhe mungesë totale e tyre, është panorama që të ofrohet në shumë zona të Lezhës. Sipas bashkisë, kjo situatë ka ardhur për shkak të përfundimit të kontratave me firmat e pastrimit. Problemi do marrë zgjidhje shumë shpejt, sapo të lidhen kontratat e reja, thot bashkia e Lezhës.